Kështu që nuk kemë në Shqipëri nevojë për me qenë ai farë prokuror i mençëm. Në Shqipëri ke nevojë vetëm ti jesh prokuror i guximshëm, jo i mençur, se këta vetë i kanë ndërtu akuzat e tyre, për vetën e tyre. E prisje Do më SPAK-un thonë, vetëm të merri. bënte një lëvizje kaq të fuqishme, siç po e konsideron ti? Une për fat të mirë, për dallim prej Alfred Sakos edhe për dallim prej shumë kolegëve të mi analist, gjithmonë kam thonë që SPAK-u në një është e vetëmja shpresë në Shqipëri, e vetëmja dritare e oksigjenit për qytetarë normal, për qytetarë cilët dëshirojnë akoma me vazhdu dhe me jetu në Shqipëri, dhe kam thonë që SPAK-u do të shkaktoj tërmetet forta në Shqipëri. Pse kam thonë këte? Sepse SPAK-u për fatin e mirë nuk është në dorën e Edi Ramës, po është në dorën e Washingtonit dhe të Bruxellit.